Nga dy palët. Fakt populli pret nga drejtësia, se s'ka nga kush pret tjetër, se do ishe shumë mirë të pritshim nga tjerët. Pret ka drejtësia, ka një lloj simpatie në popull, me thonë drejtën, se këto kanë bërë ca lëvizje vitet e fundit, po mundohen që ndoshta do të hiqin një pjesë e këtij llumit shqiptar, që ka zaptu politikën dhe ekonominë, gjithë shoqërinë shqiptare. Kështu që uroj që edhe ato komunitetin ndërkombëtar ta mbajnë gjallë këtë lloj presioni, se disa na thonë, po ju e keni mendjet këtë huajt, çfarë do bëjnë të huajt, ne jemi vend sovrane. Po çdo më thonë, to janë pralla, sovraniteti është hilja më e madhe, kur autokratët dhe hajdutët dhe të korruptumit duan të mqifen. Çfarë thot ai Maduro atje? Sovran thot, ne jemi vend sovran, vrit njerëzit e vet, vjedh e grabit e jemi sovran. Çfarë bëjnë ato hoxhallarët ato, shehlerët atje, jallëtullat në Iran? Vrit e prit popullin e vet, grabit, shite naftën ku të kenë qef ato, e thonë ne jemi sovran. Ç'është kjo punë? Çdo më thonë ky lloj sovraniteti. Aq më tepër që ne jemi një vend i vogël dhe po shkojmë drejt Europës. Kështu që uroj të shkohet deri në fund kësaj pune, kam një shpresë në atë analizën time, nuk është se është bërë hataja në Shqipëri, që ndoshta kjo është rradha e mirë që të pastrohet një pjesë e Shqipërisë. Nëse kjo është rradha e mirë për këtë pastrim të Shqipërisë, çfarë do të ndodhë po më pas? Mendoni ju se zgjidhja është një qeveri teknike? Po, ore qeveri teknike, tranzitore, quhet si dush. Unë jam i bindë dhe do pranoj edhe një qeveri tjetër socialiste. Absolutisht, me një personazh më të moderuar, me një njeri që s'është përly, do pranoj. S'ka, nuk shoh në gjë të keqe këtë mes. Do shifsha, ose mund të marrin ku e diu nga diaspora, nga bota teknike, let vener, s'ka rëndësi kjo punë. Po çfarë? I vjen ca kushte kësaj qeverisë. Që zgjedhjet tjera do bëhen ku e diun bashkë me zgjedhjet lokale, ja ku erdhën 5-16 muaj. Do bëhen, pasi të bëhen ca reforma, që do të thotë reformë kushtetuese, që mos ja dorëzojmë pushtetin vetëm kryeministrit, reformë politike, do me thënë për zgjedhjet politike, që mos e kenë dy vetë, që bëjnë listën e parlamentit shqiptar. Atje të ketë hapësirë për gjithë, edhe për forcat e reja, për forcat e vogla, për çdo lloj alternative. Të rikthehemi në demokraci, të rikthehemi dhe në politikë, se këtu s'bëhet më politikë. Bëjmë reformën administrative për ndarjen territoriale, që do zgjedhjet lokale të bëhen kushte të reja. Domethënë, kjo qeveri, po them, do marrë përsipër ca punë të mëdha politike. Sigurisht, edhe punë ekonomike, të paktën të ndalohet ky lloj korrupsioni, ky lloj monopoli që ka 20-30 vjet, këto i ndajnë gjitha. Paret e Shqipërisë, ndaq për energjetik, ndaq për ndërtim, ndaq për gjithë bizneset e tjera, të hapet, dalin nga ky lloj monopoli ekonomia shqiptare. Këto themun se s'ka për të bërë ata, dhe këtë e bën kushdo qoftë për ti. Mjafton një në punë si ndershëm. Kaq, e bëjnë se thonë, nuk po gjejmë shefa, lidera, i kena pa lidera, pra këto janë. Zojshej, deri tani, ose të paktën deri një vit më parë, përmendej si afera e shekullit në Shqipëri, çështja e inceneratorëve. Por po shohim nga dosjet e reja në SPAK dhe nga skandalet e mëdha që po denoncohen, çështje shumë herë më të mëdha me shifra akoma dhe më marramendse. Të fundit janë vjedhjet, abuzimet që janë bërë me paratë e Akshit, por edhe me atë projektin Durana, ku përsëri pas të cilit është Ergys Agansi në Xhavzotaj të Durrësit. Shiko, unë jam i bindë që pothuajse në çdo institucion shtetëror, po të shkosh të gërmosh, do gjesh pak a shumë të njëjtën situatë. Ju e mendoni që niveli i abuzimeve kishte shkuar deri në këtë pikë? Po, si jo mendojmë. Unë jam i bindë për këtë punë, si jo mendoj. Jo, deri tek incineratorët thonim që ajo ishte më e madhe. Jo, e di pse. Shteti është si jenë komunikuese. Nuk ka mundësi që, si me thonë, 3 nga këto gypat e Torriçelit të jenë me ujtë zi dhe 3 tjerët janë me ujtë barë. Për së që mundur, janë jenë komunikuese këtë. Qofse është e korruptume, si me thonë, 30-40% administrata ku e diun e ndërtimit, aq është dhe ajo e policisë, aq është edhe ke sektori tjetër ku e diun i shëndetësisë, sepse